Kjo Prishtin e vogël o, rrugët kanë me na taku. Rrjeti dobët e hiç s'funksionon, mbetëm pa u pa e pa shkru. Hala po du, hala për ty m'rreh zemra, me 3G mu e m'la femna. O, e gjeta Melisën. E gjeta Melisën. Ku? O, te ISP-ja. Kush Po jam më lotën, kjo po. ISP naj frajeri i ri, ha? Ha, më i Melis, ha, më i Melis, pa Qysh frajeri? Kthell mo, kthell mo, qysh frajeri i ri. Te ISP-ja që mi këshyr filmat. Lemi mu këta filma se bëll jam më mërzitem. Që ka shdi me thonë? He, s'muj se qikën fush Kosove ki të punu te ISP-ja? Kush o kjo ISP? Filmat, filmat që pi këshyr atë çdo natë, çdo ditë. Edhe me rrjet diçka? a? Po. Melisa sa të? Po, të punu është e gjeta. Jo, be, le, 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 s'ka problem. Hec, kap, shko. Hec, hec, shpejt.